Kompania Rolls-Royce pretendon se aeroplani sa elektrik ka arritur shpejtësinë në rekord, fjala është për aeroplanin elektrik të quajtur Spirit of Innovation, që gjatë verës arriti shpejtësinë prej 123 km në orë. Në Rolls-Royce konsiderojnë se kanë vënë tre rekorde të reja botërore, përkatësisht rekordin për aeroplanin më të shpejt elektrik, fluturimin më të shpejt prej 3000 metrave gjatë një periudhe kohore për 202 sekonda, dhe për shpejtësinë më të madhe prej 15 km që u realizua gjatë udhëtimit me 292 km në orë. Kompania deponoi të dhënat e fluturimeve rekord në Federatën Ndërkombëtare për Aeronautik, që është përgjegjëse për certifikimin në rekordeve globale aeronautike. Aeroplani sipas pretendimeve ka arritur shpejtësinë më të madhe ndonjëherë të arritur për të gjitha llojet e fluturakeve elektrike. Aeroplani përdor motorin elektrik me fuqi prej 400 kuaj fuqi, sikurse bateritë që e bëjnë shumë të manovrueshëm.